e një pleshje që ka ndodhur sot tek një shkollë në lagjën Dardania, ku janë përdorur mjetet e forta. Lajmin për Gazeta Djete ka konfirmuar zëdhënësi policisë për rajonin e Gjakovës, Sheremet e Lezaj. Ai tha se disa fëmijë janë përfshirë në një konflikt. Dyshohet se janë lënduar me mjetet të forta, kanë pasur lëndime të lehta dhe janë liruar nga spitali. Rasti është duke u hetuar, ka thënë Elezaj, derisa nuk dhien ende motive që quan në këtë konflikt.